Faleminderit shumë nderuar kryeminist Rama, mikun për vizitën në Kosovë, në rastin e vendetorit të pavarësisë së Kosovës. Sot po falënderojmë kënaqësinë me autoritetin tim kushtetues dhe ligjor që të ndaj medaljen presidenciale në rastin e vendetorit të pavarësisë për kryeministrin e Shqipërisë për kontributin e tij për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, duke çmuar dhe respektuar shumë angazhimet për konsolidimin e shtetit e Kosovës, në proceset më të vështira që ka kaluar vendi, zëri i Edit, ka qenë i fuqishëm, mbështetjet e lirisë të Kosovës, mbështetjet e procesit të shtetëndërtimit, edhe tash të konsolidimit dhe të integrimit e Kosovës, sa më të shpejt edhe në NATO, edhe në Bashkim Evropian, projekti Kosovës se lirë dhe i pavarur, e pjesë e NATO dhe Bashkimit Evropian, është edhe projekti përbashkë dhe të shërë njerë shpreh falënderimin më të madh për ju personalisht, për qeverinë tuaj, për shtetin shqiptar dhe gjithë shqiptarët e Shqipërisë. O ta kënaqësinë që të ndaj këtë medalje, këtë çmim, urimet më të mira. Faleminderit. Shumë faleminderit zoti president. Është pa diskutim një nga momentet më emocionuese për mua. Është një nderë jashtëzakonshëm dhe duhet ju shprehet gjithë mirënjohjen tim e juve personalisht dhe duhet të falenderoj Kosovën për këtë emocion kaq të parushëm. Më vjen shumë mirë që ndodhem sot këtu bashkë me miqtë e mi të nderuar dhe kolegët, për filluar nga kryeministri Panderi Majko, Ministri e Mbrojtjes dhe më tutje dy zëvendës ministrët, njëra për të cilave është në qeverinë tonë si një kontribut drejt për drejt i dijes së Kosovës dhe nuk është e vetme, së bashku me këshilltarin tim diplomatik dhe disa vajza dhe djemë të tjerë janë sot pjesë e përpjekjes sonë në Shqipëri, por edhe një shëmbulltyrë e të vërtetës thjeshtë se fati ynë është i përbashkët, rruga jonë është e përbashkët, ardhmja jonë është e përbashkët. Nga ana tjetër, zoti president, unë dua t'ju përgëzoj për atë që ju bëtë së bashku me presidentin e Malizi, si një hap i vendosur drejt finalizimit dhe një procesi që uroj dhe shpresoj do të mbyllet në këtë moment historik të përvjetorit 10 pavarësisë, për t'i hapur rrugën përfundimisht Kosovës dhe të gjithë qytetarëve të saj që si gjithë tjerë të lëvizin lirisht, po jo vetëm për këtë, po dhe për dëshmuar seriozitet dhe përkushtim nga shteti i Kosovës në arenën ndërkombëtare, si një shtet që ditë bëjë marrëveshje dhe ditë respektoj marrëveshje. Dhe jam veçanërisht i kënaqur që bashkë me ju këtu ndodhet edhe zonës kryeministri i parë dhe ministri i jashtëm i Kosovës, miku im i dashur, Zhek Pacolli,
Dhe edhe për këtë, duhet ju falenderoj. Dhe falenderoj gjithë dhe ju që jeni këtu pranishëm në këtë moment kaq të rëndësishëm për mua personalisht, po edhe për qeverinë që unë drejtoj, si një përgjegjësi më shumë, një detyrim më shumë, një lidhje më shumë me ju edhe me gjithë popullin e Kosovës. Thank you.